Mirëmbrëma të nderuar televizionistë nga edicioni i orës 19, pas pak në lajmet do të ndiqni. Besimtarët musliman festojnë Fitr Bajramin, qytetarët kanë mbushur sheshet dhe xhamit, ndërsa kanë uruar njëri tjetrin për më shumë shëndet dhe begati. Kjo fest kremtohet edhe në botë. Nesër votohet në Kuvend për mandatin e deputetes Olta Xhan, që ka Partia Demokratike ka gati raportin e saj, ndërsa pritet qëndrimi i mazhorancës për deputete. SPAK nis hetim pasuror për ishkrye bashkiakun e Lushnjës Fatos Tusha. Ai u paraqit këtë mërkur në dyert e prokurorisë së posaçme, ndërsa deklaroi para gazetarëve se u pyet për një çështje pasurie. Shqipëria deklaron votën pro për rezolutën për Srebrenicën. Votimi pritet të bëhet në 17 prill në OKB, ku synohet që 11 korrikut u shpallet dita për kujtesën e genocidit. Shtohet presioni ndërkombëtarëve ndaj Izraelit për një armë pushim. Presidenti Biden ka vijuar me thirrje për kryeministrin Netanyahu, duke thënë se Izraeli po gabon me luftimet në Gaza. Dhe unë jam tani më gjërësisht me materialit të përgatitura gjithë ditës së sot me besimtarët musliman. Në Shqipëri kremtuan Fitr Bajramin, ata falën namazin në sheshin Skënderbej, ndërsa krerët e komunitetit musliman kërkuan më shumë solidaritet mes njerëzve. La ilaha illa huwa al-azizul hakim. Mira besimtar musliman falë namazin e Fitr Bajramit në sheshin Skënderbej. Kreu i Komitetit Musliman Bujar Spahiu tha se kjo fest vjen pas muajit të shenjtë të Ramazanit. Ky muaj që sapo mbyllëm ishte një sakrificë sublime e vetëdijshme e çdo besimtari për Zotin e tij. Ramazani është muaji i urtësisë, mëshirës, moralit, vetëdijsimit dhe ringjalljes shpirtërore e trupore, muaj shumë dimensional. Ramazani simbolizon sakrificën dhe gatishmërinë e besimtarit për të hequr dorë në emër të Zotit nga veset e zakonet e përditshme për të fisnikruar shpirtin e çdo njeriu. Në këtë ditë feste të rëndësishme për paqen, ripërtritjen dhe begatin tuaj shpirtërore, në këtë ditë të veçantë të shprehjes së besimit dhe të një çasti kremtimi për të gjithë ju, dëshiroj t'ju shpreh urimet e mia më të mira dhe më të përzemërta. Le të bëhet ky bajram ditë uniteti mes nesh. Besimtarët në mesazhet e tyre uruan për më shumë begati. Është një ditë e veçantë dhe shumë e bukur. Zoti na begatoft që të gjithëve, Allahu inshallah na ka pranuar gjërimin, Allahu na ka falur, na mëshiroft që të gjithëve inshallah. Gëzuar dhe për shumë vjet. Gëzuar për shumë vjet. E gjej gëzuar të gjithë Ramazan, na bashkof me njëri tjetrin. Agjërimi dhe riteve fetare u janë bashkuar edhe të rinjt. Inshallah bajram të jetë gjithë jeta jonë, për shumë vjet gëzuar bajramin. Sa vite keni që agjërone? Po thuj se 10 vite. Sa vite keni që jeni agjërushëm? 5 vite. A ndiheni më mirë nga ana shpirtërore? Po. Çfarë moshe keni? Unë jam 17 vjeç. Pas faljes së namazit, besimtarët vijojnë me festimet, drekën tradicionale dhe vizita tek të afërmit. Presidenti Begaj uroi besimtarët nga Elbasani, ndërsa kryeministri Rama zgjodhi që urimin ta bëjë në rrjetet sociale. Në festën e Fitr Bajramit nuk kanë munguar as këtë vit urimet e drejtuesve të shtetit dhe politikës. Presidenti i Republikës Bajram Begaj zgjodhi ta përcjellte urimin e tij nga Elbasani për të gjithë besimtarët. Zgjodha të jem në Elbasan për të uruar gjithë besimtarët musliman, gëzuar festën e Fitr Bajramit. Pas një muaj të madhnushëm të Ramazanit, besimtarët u përkushtuan, besoj se me lutjet e tyre ata janë më afër Zotit dhe me lutjet e tyre të pranuara, besoj se do të jenë qytetarë të denjë, jo vetëm për veten e tyre, për familjen e tyre, por edhe për shoqërinë. Ndërsa kryeministri Edi Rama zgjodhi që urimin e tij ta bëjë në rrjetet sociale për këtë ditë të shënuar në kalendarin islam. Më shumë vëllazëri dhe tolerancë uroi edhe ministra Elisa Spiropali gjatë vizitës së saj pranë komunitetit musliman shqiptar. Gëzuar Bajramin e madh të gjithë shqiptarëve, të gjithë
besimtarve. Sot është një ditë e mirë, është një ditë që përçon mesazhet e paqes, mesazhet e vllazërisë dhe mesazhet e tolerancës. Nuk mungoi asurimi i kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj nëpërmjet një videoje të shpërndarë në Facebook. Të pranishëm për të përcjellë urimet e Fitër Bajramit pranë selisë të komunitetit musliman të Shqipërisë ishin edhe përfaqësues të opozitës, të selive diplomatike që janë në vendin tonë, por edhe kreret e komuniteteve fetare të vendit. Edhe në rrethe u festua Fitër Bajrami ku xhamit dhe sheshet u mbushën me besimtar. Mira besimtar falë namazin e Fitër Bajramit në Elbasan, falja u bën në sheshin Genshër. Pas një muaj agjërimi dhe sakrifice, besimtarët u ruan për më shumë shëndet e mbarësi. Në dibër falja e Fitër Bajramit u bën në fushën e sportit të qytetit, pjesë e ceremonisë u bën besimtar të shumt. Namazi u fal edhe në Shkodër. Ceremonia e faljes u mbajt në shesh, ndërsa besimtarët u ruan njëri tjetrin për sa më shumë begati. Falja e namazit në mëngjes u bë edhe në Lezhë. Pas kryerjes së riteve, besimtarët shkëmbyen urimet me njëri tjetrin. Besimtarë të shumë t'u bashkuan faljes së namazit edhe në Lushnjë. Në Korçë falja e namazit u bë në sheshin para xhamisë së qytetit. Ritet e kësaj feste u kryen edhe në Gjirokastër e në qytetet të tjera të vendit. Pas faljes së namazit, besimtarët e vazhdojnë festën në familjet e tyre. Fitër Bajrami u kremtua nga miliona besimtarë në të gjithë botën, por kjo ditë e shënuar erdhi ndryshe për besimtarët musliman në Gaza dhe festimet u zhvilluan në nënhijen e luftës. Në nënhijen e luftës në rrymën e Gazës, miliona musliman në mbar botën festuan muajin e shenjtë të Ramazanit. Në Xhamin Al-Aqsa të Jeruzalemit, një nga vendet më të shenjta në botë, mijëra besimtarë palestinezë mbajtën lutjet e Fitër Bajramit. Me të gjitha ngjarjet në Gaza, Palestinë dhe botën muslimane, ne nuk kemi bajram. Fal Zotit për një njerëzve na gëzon zemrat dhe të shohim xhamin Al-Aqsa plot, është ajo që na bën të lumtur. Ndryshe nga vitet e kaluara, shumë palestinezë kanë pak për të festuar. E tillë është edhe kjo nën palestineze e cila zgjodhi të shkonte në këtë ditë të shënuar në varrin e djalit të saj në Rafah. Kur mendoj për bajramin e kaluar, ishte më i mirë jetës sime, sepse djali im ishte pranë meje në krahët e mi, duke e bërë gati. Gjithçka që ai donte, unë e bëja për të. Do të doja të ishte këtu me mua. Iku. Gjithçka e mirë në jetën time ka ikur. Të njëjtën gjë bën edhe palestinezët e tjerë, të cilët zgjodhen të ishin pranë të dashurëve të tyre që janë vrarë në luftën mes Izraelit dhe Hamasit. Ndërsa në qytetin jordanez Aman, qytetarë të shumë të mblodhën pranë ambasadës izraelite pas lutjeve të Fitër Bajramit për një protestë në mbështetje të palestinezëve në Gaza. Protestuesit mbanin pankarta ku shkruanin Bajrami ynë është me fitoren e Gazës dhe bërhorisnin në mbështetje të palestinezëve. Kjo ditë po festohet edhe nga muslimanët në shumë vende të tjera si Katari, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Turqia. Xhamit në vende si Indonezia, India, Pakistani dhe Bangladeshi, po ashtu u mbushën me besimtarë të shumtë të cilët kryen lutjet e tyre. Festa e Fitër Bajramit festohet në të gjithë botën çdo vit duke shënuar fundin e muajit të shenjtë musliman të Ramazanit. Vjen me informacionet e çështja e kopimit të dhënave të sistemit Teams rezulton se kamerat e sigurisë kanë fiksuar drejtorin e IT-s në policinë e shtetit ditën që është bërë ndërhyrja. Denoncimi për këtë rast është bërë nga ambasada amerikane. Zbulohen detajet e reja nga arrestimi i drejtorit të IT-s në policinë e shtetit Ervin Muçaj, i cili dyshohet se ka kopjuar pa autorizim të dhënat e sistemit Teams. Burime bën me dije se ai pasi shkarkoi informacionet e paautorizuara duke përdorur PIN-in e një punonjësi tjetër, i kaloi ato në kompjuterin e tij që është zbërthyer nga hetuesit. Gjatë marrjes në pyetje në fazën paraprake të hetimit, Muçaj ka mohuar kryerjen e veprës penale apo të jetë ai personi që ka kopjuar të dhënat e sistemit Teams. Ervin Muçaj pretendon se nuk ka qenë në zyrë në rrugën Mine Pezda pranë komisariatit nr. 3 ditën kur është bërë kopimi të dhënave të Teamsit. Por nga ana tjetër, hetuesit kanë dorë pamje filmike të kamerave të sigurisë në zonë që kanë fiksuar zyrtarin e policisë së shtetit në 2 gusht të 2023-shit
ditën që është ndërhyrë në sistemin TIMSS, shumë pranë godinës ku ai punonte. Po ashtu është edhe një person tjetër që ka deklaruar se Muça ka qenë në zyrë ditën kur është bërë ndërhyrja. Mbeten të paqarta motivet se pse drejtoria e IT-s në policinë e shtetit Ervin Muça ka kopjuar të dhënat e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Në sistemin TIMSS ndodhen të regjistruar të gjitha hyrjet-daljet jashtë vendit të qytetarëve dhe po ashtu ka edhe të dhëna për persona që janë në kërkim për ngjarje të rënda kriminale. Më 17 gusht 2023 ambasada amerikane në Tiranë ngriti shqetësimin për ndërhyrjen në sistemin TIMSS dhe kërkoi hetim të çështjes. Duhet theksuar se puri Tiranës duke kryer edhe hetim në drejtim të personave të tjerë. Për këtë çështje është ngritur edhe një komision hetimor parlamentar. SPAK ka nisur hetime për pasurinë e ish-kryebashkiakut të Lushnjës Fatos Tushe, i dënuar para 2 vitesh për shpërdorim dhe shkelje të barazisë në tender. Dyshohet se ai ka fshehur një apartament në Bregdet. Ish kryebashkiaku i Lushnjës, Fatos Tushe, u paraqit në orën 10 të kësaj të mërkurë pranë SPAK, i thirrur në kuadër të një hetimi pasuror që po kryhet ndaj tij. Në dalje nga prokuroria, Tushe konfirmoi për mediat që çështja lidhej me një mosdeklarim pasurie. Në lidhje me mosdeklarim pasurie. Për çfarë pasurie bër fjalë? Ka një do ta shikojmë herë tjetër. Burime zyrtare pranë SPAK konfirmojnë se ndaj tij është regjistruar një procedim pasuror gjatë kohës që u hetua dhe gjykua për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre. Të njëjtat burime konfirmojnë se hetimi pasuror kaloi në sit pronat e ish zyrtarit dhe deri më tani ka dyshime se ka fshehur një apartament në Bregdet. Më herët ish kryebashkiaku u gjet fajtor me vendim të formës së prerë dhe u dënua me 2 vite e 4 muaj burg, dënim që e ka shlyer. Ai u vu në pranga në verën e 2021-shit bashkë me disa vartës të bashkisë së Lushnjës, me dyshimet se kishte abuzuar me tenderat dhe fondet publike. Partia Demokratike ka dorëzuar në Kuvend raportin për mandatin e deputetes Olta Gjancka, kërkon që çështja të gjykohet nga kushtetuesia me argumentin se është në kushtet e papajtueshmërisë. Ky raport dhe i majorancës do të votohen nesër në parlament. Deputetet e Kuvendit të Shqipërisë për të dytën herë do të votojnë të njëjtën për mandatin e Olta Gjaçkës, nëse duhet të dërgohet ose jo në gjykatën kushtetuese. Partia Demokratike ka dorëzuar raportin e saj ku pretendon se deputetja e Partisë Socialiste është në kushtet e papajtueshmërisë së mandatit, pasi kompania e biznesit të bashkëshortit të saj ka përfituar të drejta pasurore mbi pasurinë e shtetit. Pas konstatimit të fakteve të sipër përmendura, studimit të së drejtës së aplikueshme dhe një analizë ligjore të kujdesshme, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka konkluduar se deputeti i Partisë Socialiste, zonja Olta Gjaçka, njëkohësisht ish ministre për Evropën dhe punët e jashtme, ndodhet në kushtet e papajtueshmërisë, çka duhet të sjellë edhe përfundimin e mandatit të saj. Teksa na ndaj një ditë nga seanca plenare, Partia Socialiste nuk ka publikuar ende një raport, por nuk pritet të ketë një ndryshim të qasjes për mos e dërguar për shqyrtim mandatin e Olta Gjaçkës në gjykatën kushtetuese. Në mbledhjen e Këshillit të Mandateve, Partia Socialiste hodhi poshtë pretendimet e Partisë Demokratike, me argumentin se asnjë organ nuk mund të detyrojë Kuvendin të marrë një vendimarrje të caktuar, edhe nëse ky organ është gjykata kushtetuese. Ndërkohë në seancën e sejmës do të shkojmë për votim edhe ngritja e Komisionit të Posaçëm për influencën ruse, ndryshe komisioni për të koordinuar dhe mbikëqyrur të gjitha veprimet institucionale për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes së huaj. Teksa seanca parashikon një agjend të ngjeshur, para Bashkisë së Tiranës, Partia Demokratike ka paralajmëruar një protestë në orën 11. Kjo është protesta e dytë që organizohet para bashkisë pas arrestimit të disa drejtorëve për korrupsion. Marveshja Meloni-Rama për imigrantët mund të aplikohet edhe në vendet e tjera të BE-s. Parlamenti Evropian mbështet iniciativën dhe përfshin në planin e ri për migracionin e palishëm, ku diskutohet për ndërtimin e qendrave pritëse edhe jashtë vendeve të Unionit. Bashkimi Evropian i hap rrugë dens për dërgimin e azilkërkuesve në shtetet të treta të sigurta jo anëtare, siç po vepron Italia me Shqipërinë. Në paktin e ri për migracionin refuzohet modeli britanik që synon zhvendosjen e migrantëve të parregull në Ruanda si vendi mikpritës i prehshëm i tyre. Kjo ide britanikëve bie ndesh me gjykatën evropiane të drejtave njerëzore. Vetëm Austria dhe Danimarka kanë shprehur interes për të ndjekur rrugën e Britanisë së Madhe. Marrëveshja e Romës me Tiranën përshkruan transferimin e migrantëve të shpëtuar në det në qendrat e pritjes në Shqipëri, të cilat do të financohen dhe drejtohen nga Italia, e cila po ashtu do të marrë përgjegjësi për vlerësimin e kërkesave të tyre për azil.
Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka vlerësuar këtë model si shembull të të menduarit jashtë Bashkimit Evropian. Ajo argumentoi se më pak migrantë pa rregull do të përpiqeshin të arrinin në Bashkimin Evropian, nëse është e qartë se brenda 48 orëve ata do të dërgoheshin në një vend të sigurt jashtë territorit të shteteve anëtare. Eurodeputetët theksuan se marrëveshja mes Ramës dhe Melonit mund të shërbejë si modeli marrëveshjeve dypalçe që shtetet anëtare mund të arrinë me shtetet ballkanike, që shpresojnë të anëtarsohen, duke sjellë si shembull edhe atë që mund arrihet mes Maqedonisë së Veriut dhe Gjermanisë. Sipas tyre, shtetet kandidate do të jepnin në këtë mënyrë një tregues të qartë se janë gati të marrin pjesë në formë solidariteti evropian në trajtimin e problemit të azilit. Pakti për migracionin që ashpërson procedurat e rrjes në Bashkimin Evropian për azil kërkuesit do të hyjë plotësisht në fuqi deri në vitin 2026. Individët kanë hapur shumë llogari në banka, por një e treta janë bosh. 62% e tyre kanë jo më shumë se 2.5 milion lekë. Sipas Agjencisë Sigurimit të Depozitave, vlera totale e kursimeve deri në 10 orë të 2023-shit ka vlerën e 1.2 trilion lekë. Në fund të vitit 2023, individët në vend kishin të hapur gjithsej mbi 2.664.000 llogari bankare. Sipas të dhënave nga Agjencia e Sigurimit të Depozitave, në këto llogari kishte gjithsej 1.2 trilion lek. Por pjesa më e madhe e këtyre llogarive të hapura nga individët, mbi 898.000 janë bosh, pasi kanë një balancë 0 deri në 100 lek, dhe në total përbëjnë rreth 34% të depozituesve. Në sistemin bankar ka shumë depozitues të tjerë të vegjël. Mbi 1.646.000 depozitues kanë llogaritë tyre nga 100 deri në 2.5 milion lek, që është niveli i mbulimit të plotë të depozitave nga sigurimi. Sipas përpunimit të dhënave nga monitor, këto llogari përbëjnë 61.8% të totalit të depozitave nga individët. Shumë e depozitave që korrespondon këtyre depozituesve arriti vlerën e 509 miliard lekëve, ose 42% e vlerës totale. Një pakicë depozituesve zotërojnë pjesën më të madhe të kursimeve në banka. Sipas Agjencisë Sigurimit të Depozitave, janë 119.623 individ, kursimet e të cilve janë në shuma më të mëdha se 2.5 milion lek, ose 4.5% e numrit total të depozituesve. Kjo pakicë individësh në vlerë monetare përbën 58% të shumës të depozituesve në banka. Shuma e depozitave të tyre deri në 10 orë të 2023-shit kap vlerën e mbi 698 miliard lekve. Peshën më të madhe të depozitave të sigurimit të individve e zën depozitat në lek me 48%, ndjeku nga depozitat në euro me 26%. Presidenti Amerikan Joe Biden e ka cilësuar qasjen e kryeministrit izraelit Netanyahu ndaj luftës në Gaza të gabuar. Ai bën thirrje ndaj izraelitëve të vendosin për armpushim. Qasja e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu ndaj luftës në Gaza është e gabuar. Deklarata e presidentit Amerikan Joe Biden thellon edhe më shumë tensionet me Izraelin, ndërsa përsëriti qëndrimin për armpushim. Unë mendoj se ajo që Netanyahu po bën është një gabim, udhëheqësit izraelit duhet të therrasin një armpushim, të lejojnë për 6 deri në 8 javë futjen e ushqimeve dhe ilaçeve. Unë kam folur me të gjithë, nga sauditët, jordanezët dhe egjiptianët. Ata janë gati të hynë me ndihmë dhe kjo gjë duhet bërë tani. Javën e kaluar Biden paralajmëroi se mbështetja e vazhdueshme e SBA-s varet nga gatishmëria e Izraelit për të hapur të gjitha pikat e kalimit për ndihmat humanitare. Por bisedimet për javë të tëra kanë ndështuar për një marrëveshje armpushimi, ndërsa presioni ndërkombëtar po rritet ditës. Intervista e presidentit amerikan Joe Biden u regjistrua të mërkurën e kaluar dhe u transmetua në rrjetin amerikan Univision në gjuhën spanjolle, disa ditë pas sulmeve ushtarake izraelite që vranë 7 punonjës të ndihmës të World Central Kitchen. Biden po përballet me presionin e brendshëm mbi Izraelin, ndërsa furnizimet ushtarake duke përfshirë bomba, raketa dhe municione kanë vazhduar pa ndërprerje të dërgohen nga SBA-ja në Izrael. Nga ana tjetër, sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken ka përgatitur se Izraeli nuk ka njoftuar Shtetet e Bashkuara për datën e fillimit të ofensivës në qytetin jugor Rafah. Blinken shtoi se zyrtarët amerikan dhe izraelit janë në kontakt të vazhdueshëm për të siguruar që çdo lloj operacioni i madh ushtarak nuk do të jetë kundër civilëve. Komentet e sekretarit të Shtetit vijnë një ditë pasi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se kishte caktuar një datë për ofensivën në qytetin Rafah. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Lajmi, faleminderit që na ndoqët.